edhe në kryesin e kuvëndit, pikërisht aty ku është organi ligj zbatues, pra që ka hartuar në fakt edhe ligjin dhe është miratuar, pije duhan, jo te kafja, po brënda ambjendeve të kryesis kuvëndit. Ja, i kemi dhe këto pamjet? Qëfar duhet themi kur shohim një deputet apo një ligjvënës që pi duhan në këto ambjende, zëti Shuperga? Kjo është e papranueshme. Së paku zbatimi ligjit kërkon një përkushtim. Është një revolucion që duhet bërë në këtë drejtim, që dhe ne të bëhemi si shtetet e tjera më zhvilluara në zbatim në këtë ligjit. Mua me zhda rasti që kam qenë, kam drejtuar task force për zbatim në këtë ligjit duan, anti-duan. Kemi qenë një grupi vogër specialistë. Ishte parimi lufta fitohet me më të fortin. Nuk fitohet me atë lokalin që është tek lagja. Ato lokalet që kanë 4-5 tavolina dhe ti bën të fortin si inspektorat dhe dënon ato. Ligji fillon prej këtu. Pra, që këtu duhet zbatohet. Avokat, një ligj pa zbatim, quhet më i tillë? Jo, ligji është edhe është në fuqi dhe ligj quhet, po zbatimi është tjetër gjë, dhe ligji është tjetër gjë, siç prehu dhe eksperti. Ligji, për mendimin tim dhe në mendimin tim, ligji është shumë korrekt dhe nuk mendoj se duhet ndryshuar ose duhet rënduar penalitetet në lidhje me subjektet që janë në shkelje të këtij ligji. Çdo gjë në lidhje me zbatimin e tij, për mua këtu çalon.